Rreth 176 euro për një punëtor, për 4 ditë bojkot pune, është masa që ndërmarrja publike Trepqa e ka marrë ndaj 151.000 minatorëve që grevuan. Punëtorët e kësaj ndërmarrjeje morën këtë masë si rezultat i vonesës së pagave, të cilën tani edhe ashtu do ta marrin të reduktuar. Një vlerë do të thotë që mund të jetë një vlerë e parafort që mbaron nga shumë faktorë siç ju thash, mund të jetë nga 40.000 deri në 50.000 euro në ditë. Masa do të thotë fillestare është marrë ndaj 151 punëtorëve që kanë bojkotuar punën. Dhe një kalkulim do thotë i parafort do thotë i masës financiare që do të mbirë ndaj tyre do të jetë diku 176 euro për një punëtor. Për këto 4 ditë do thotë bojkotit punës. Abdurrahmani shtoi se nëse bojkoti i punës thellohet, sanksionet ndaj minatorëve do të jenë me pagë deri në 40%. Çdo bojkot dhe çdo sabotim do të sanksionohet do të thotë me ndalesa do të thotë të ekzekutimit me ditjeve dhe shujtave ditore. Dhe nëse do të thotë ky bojkot dhe ky sabotim do të thotë thellohet, atëherë të mirë masa tjera që i kemi rregulluar të mbrojtshme që sanksionojnë edhe me pagë deri në 40%. Po edhe do të thotë ligjet do të thotë i kemi shumë qarta çdo sabotim dhe bojkot mbi 3 ditë pune do të thotë thjesht mund të shpijë edhe deri në shkutje të marrëdhënies punës. Këto masa të menaxhmentit ndaj punëtorëve, Ibrahim Jonuzi nga sindikata e minatorëve i ka cilësuar si shantazh dhe tentim për të heshtur ata në kërkesat e tyre. Ky vendim i menaxhmentit është vendim i papranueshëm dhe është kërcënim dhe shantor ndaj fuqisë punëtore, ndaj minatorëve konkretisht për miherësht realizimi pagës është obligimi menaxhmentit dhe vonesat e paga janë dështimi menaxhmentit. Ne do të shterëm gjitha mundësitë ligjore, fillimisht do të shterëm mundësitë e komunikimit që mos merren këto vendime sepse tek e fundit janë vendime kërcënuese dhe shantazhuese ndaj minatorëve. Veç çështjes së pagës, minatorët e ndërmarrjes Trepqa kanë pak natësi edhe sa i përket kushteve në minier, si dhe punës pa sigurim shëndetësor.